këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Dietologja australiane Geraldine George ka publikuar një listë me ushqimet që nuk duhen konsumuar nga vajzat, të cilat I ndajnë edhe pak ditë nga dasma tyre. Së pari janë pijet e gazuara, përfshirë tu edhe shampanja. Dietologja thosë se këto pije ju fryjnë stomakun dhe shton se gazi I tepër duhet të dalë diku. Qepët dhe hudrat të fryjnë barkun dhe kanë efekt anësore si dhimbje stomaku apo diare. Ushqimi fast food, sanduiçi, picat dhe patatet të skuqura krijojnë probleme me tretjen dhe ju rëndojnë. Dhe së fundmi, disa perime. Fryrje barku shkaktojnë lakrat, lulelakrat, karotat, pasi përmbajnë sheqer. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.